Mirëmbrëma që të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në këtë transmetim ekskluziv të premierës së filmit Në Kuadër të Dashurisë. Sonte do të mund ta ndiqni këtë në kanalin zyrtar të YouTube-it për Top Channel e gjithashtu në Top Albania Radio dhe në Top News. Kështu që mbrëmja po fillon, ne jemi gati për të pritur një nga një yjet këtu në tapetin e kuq. Një natë speciale në fakt që nis sot me premierën absolute, por ndërkohë në dy ditët e vijim në datën 10 dhe 11 tetor, ju mund të na bashkoheni për të ndjekur filmin në ekranin e madh këtu në sallën e Pallatit të Kongreseve. E po ashtu ju rikujtojmë se po nesër fillon të transmetohet filmi edhe në të gjitha kinemat e vendit. Në Kuadër të Dashurisë do të ketë edhe premierën e saj në datë 18 tetor. Në Kuadër të Dashurisë mbërrin edhe në Kosovë. Duhet themi se sonte është fundi i një pritjeje të gjatë. Shumë nga njerëzit e publikut, ata që ishin të adhurues të këtyre personazheve gjatë rrugëtimit të tyre në Big Brother, kanë pritur më në fund që të shikojnë se si do të jenë Luizi dhe Olta përballë njëri tjetrit në një film, në një komedi romantike ku ata nuk janë antagonistë, por janë partner njëri me tjetrin. Ndërkohë në tapetin e kuq ne nuk kemi vetëm fansat, por shumë shpejt do të na bashkohen edhe personalitete VIP-a dhe njerëz të rëndësishëm, po ashtu dashamirës edhe miq të afërt të Top Channel, por edhe së shpejti të Top Channel Films. Duhet të ndiqka që në sallën prapa krave tan, Nada, është përshtatur një kinema ndoshta më e madhja ndonjëherë në vendin tonë. Janë mbi 2100 vende, të cilat sot janë të gjitha të rezervuara për njerëzit që do të shijojnë filmin për herë të parë. Dhe do të themi se teknika, mënyra se si do transmetohet ky film nuk do ndryshojë as pak nga cilësia, standardi i sotëm i kinemas botërore. Kështu që filmi, edhe pse në një ekran gjigant, më të madh se kinemave normale, do të ketë të njëjtën ndjesi të një filmi të parë në kinema. Dhe një cilësi të lartë në fakt. Është një investim i madh dhe urojmë që Në Kuadër të Dashurisë i hapi rrugën ose më saktë shtroi rrugën të gjithë filmave të tjerë që do të jenë prodhim i Top Channel Films. Ndërkohë, ju rikujtojmë se filmi i sotëm sjell emra të njohur të teatrit, por edhe të kinematografisë shqiptare. Përmendim këtu Ndriçim Xhepën, Zamir Akita, Luan Jaha e po ashtu aktorë të tjerë si Besmir Bitraku, Ylber Bardhi, Olta Daku e shumë emra të njohur, por sigurisht nuk harrojmë pa përmendur Qershi mbitor të shumë priturit, si do të kenë performuar ata në këtë film përballë njëri tjetrit si çift, Olta Gixhari dhe Luiz Zejlli. Po ne mund të shohim që tani që interesi i njerëzve është i lartë, jo vetëm në mediat sociale online, por edhe këtu në shesh përpara pallatit kongreseve. Ne mund të shikojmë se sa shumë njerëz janë mbledhur pikërisht për të parë e për takuar të adhuruarit e tyre, pra aktorët e këtij filmi. Kështu që interesi është shumë i lartë. Publiku do të shfolur shumë për këtë film, ka pasur mjaft debate për se si do të jetë sot. Pritja merr fund. Filmi tani i takon publikut. Nga sonte e mbrapa, secili mund ta shikojë, shijojë dhe gjykojë sipas kutit vet. Dim t'ju themi po ashtu që salla sot do t'jetë e mbushur plot. 2100 pjesëmarrës do të kenë mundësi të ndjekin Në Kuadër të Dashurisë për herë të parë, e ndërsa ne mbetemi në pritje këtu në tapetin e kuq të dy yjeve të parë, të cilat i mirëpresim, e cilat do t'jetë Sara Hoxha dhe Roer Toça. Po ata janë duke ardhur një nga një, në fakt do të shikojmë se si janë veshur, që të gjithë që ndodh në të tilla raste, do të mundohemi pasaj të shuajmë kuriozitete të shumë kujt prej jush përmes pyetjeve që do të drejtojmë atyre, si atyre që ishin protagonistë të këtij filmi, edhe disa prej atyre të cilët nuk shihen në ekranin e madh, por që kanë qenë thelbësor në realizimin e këtij produkti, sepse është edhe gjithë kasti nga mbrapa pasaj edhe produksioni që ka bërë një punë, duhet thënë të lavdërueshme. I kemi parë që janë nervoz, tani që kjo bebja e tyre kreative shkon për para publikut, por urojmë që sot tjetë një natë e shkëqyër për se cilin për tyre. Mbulimi është fantastik në fakt dhe si që përmëndi Blendi, ne jemi live në Top News, në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube dhe po ashtu në Top Albania Radio, në Top Albania Radio, ndjes, por letë ju të regojmë të gjithve që jemi këtu, jemi live, letë të brorasim së bashku për Në Kuadër të Dashurisë. Dëgjohet turma në fakt. Njerëzit kanë pak kohë që po presin tani dhe pritja ka marrë fund sepse ne po presim pak nga pak që të vinë edhe të ftuarit e parë dhe siç ju tham, përveç tyre dhe shumë miq të tjerë të filmit, kinematografisë, muzikës, artistëve dhe personazhe publik, cilët sonte do të ulen për të parë filmin bashkë me disa prej aktorëve kryesorë. Për cilët ne kemi mësuar duke biseduar rreth këtij filmi se nuk e kanë parë. E ka parë filmin të përfunduar vetëm një grusht i vogël njerëzish, vetëm ata që janë thelbësor në realizimin e këtij filmi,
Për ndryshe pastaj, protagonistët vet sonde janë përpara surprizës, ata mund kanë parë një klip këtu dhe një klip atje, por e vërteta është që nuk kanë parë punën si të tërë, kështu që edhe për ata vet kanë përshtypjen që do të jetë një lloj ankthi i vogël ndërsa përballen me produktin e tyre. Dhe po ashtu një surprizë e madhe besoj të shohin veten në ekranin e madh në këtë formë në një komedi romantike. Ne kemi shansin sot që të zbulojmë edhe disa të pathëna, momentet më të bukura të tyre dhe karakteret që do të njohim përmes këtyre intervistave. Që që përshikojmë ndërkohë që janë duke ardhur njerëz dhe duke u afruar në tapetin e kuq, këtu në qendër të kryeqytetit. Sot është data 9 tetor, është një datë e cila është pritur gjatë. E dim që ka shumë njerëz që janë duke ndjekur këtë transmetim përmes YouTube-it në të gjithë botën, sepse filmi pritet jo vetëm në Tiranë, në pasaj qytete tjera ku do të shfaqet brenda Shqipërisë apo në Kosovë, por edhe nga diaspora, cilët kanë treguar shumë interes, jo vetëm gjatë rrugëtimit të këtyre personazheve në spektaklin televiziv Big Brother VIP Albania 2, por edhe mbi jetën e tyre të mëpasshme, mbi gjithçka që ata thonë edhe bëjnë, kështu që është një interes i jashtëzakonshëm që publiku shqiptar ka treguar për këtë film në vetvete, kështu që urojmë që kjo sfidë e parë e Top Channel Films të jetë në rezultatin më të mirë të mundshëm mbrëmjen e sotme. Pra do të ketë një tur në të gjithë Shqipërinë sepse të gjithë duhet ta shihni këtë film. Po un kam një pyetje për Blendin. Çdo bëhet i Blendin në kuadër të dashurisë? Un do të bëja gjithçka në kuadër të dashurisë, siç mendoj, shpresoj dhe besoj se kam bërë deri tani në jetën time, kështu që është gjëja që thelbësisht na vlen më shumë nga gjitha. Tani le të pyesim vetë ata sapo ka mbërritur në tapetin e kuq Sara Hoxha. Sara Hoxha luan Arjan në këtë film, është filmi saj parë, një influencer, mjaftë e njohur, një blogere mjaftë e njohur, e cila u bë edhe më dashur për publikun kur mori pjesë në sezonin e parë të Dancing with the Stars në ekranin e Top Channel, e në fund arriti ta fitoj atë. Kështu që do të shikojmë se si Sara do të jetë sonte si aktore, është njëra ndër aktoret kryesore në këtë film, ajo luan përkrahu Ertoçës dhe të tjerëve për rolin e saj, pra siç thash, rolin e Arjes. Po shikojmë tani që është afruar pranë fansave me të cilët është duke bërë fotografi, Sara Hoxha, zonjë zotrim. Po, sigurisht. Po. Jam këtu bashkë me Sara Hoxhën, siç po e thosha pak më parë, ajo është protagoniste në këtë film, luan rolin e Arjas. Mund ta tregosh pak se ku ndryshon personazhi yt nga Sara e vërtet? Edhe çka ka të përbashkët? Unë mendoj që Arja dhe Sara kanë shumë gjëra të përbashkët. Nuk e di ku mund të ndryshojnë sepse unë kam gjetur shumë veten time në atë rol. Do të thënë e kam patur të lehtë ta luaj Arjen sepse thjesht isha vetvetja, e vetmja gjë që më pengonte ishin kamerat. mendoj që edhe njerëzit do e shikojnë në këtë mënyrë. Ta shoh. Është përvoja jote e parë në film, nuk është kollaj që të bësh një film. Çfarë ishte gjëja më e vështirë? Sepse hyn atje, të gjithë mendojnë se mund ta bëjnë në fillim, por kur shkon atje ti e kupton që është e vështirë, ti përmendë kamerat. Ta trego pak për këtë. Po, kamerat ishin problem, sepse sado që unë mundoheja që t'isha vetvetja, se si që thash Arja më përshtate se shumë, prap, kur janë kamerat aty, ti nuk je vetvetja, dhe më e vështira për mua ishte të kuptoja se çfarë donte regjizori nga unë, pra çfarë donte Kolo nga unë, dhe si të bëja atë që kërkonte Kolo. Mendon se arrite? Shpresoj shumë, nuk e di se kam parë akoma. Okej, okay, dua të të pyes diçka, sepse e dim që është një rol romantik, ku ke ti një marrëdhënie romantike brenda këtij roli dhe e dim që jetojmë një mentalitet ku gjithçka gjykohet e stër, gjykohet në mënyrë të jashtëzakonshme. Unë dua të të pyes, pa hyrë në detaje. Ledri, si ka qenë mbështetës për punën tënde në këtë film?
Lidh, unë kam thënë disa herë që Lidhi ka qenë shumë mbështetës, për ndryshe unë nuk do e bëja këtë rol. Mendoj që në vitin 2023 ne duhet ta kuptojmë që një aktor është një aktor dhe është punë. Pra nuk çfarë do që të ndodhi në një film është thjesht punë dhe aty nuk ka të bëjë asgjë tjetër. Dhe do të them dhe një pyetje të fundit. Do të jetë ai sonte këtu për të parë filmin aty? Ta shohim. Okej. Okay. Sara Hoxha zonja zotrim. Vrimë. Unë jam pozicionuar këtu ndërkohë me Roer Toçan, një tjetër aktor i cili po bëhet dita ditës edhe më i famshëm. Dim shumë pak për rolin e tij. Dim që është një nga çiftet më simpatike Kleidi me Arja në këtë film, por vetë Kleidi si është si personazh dhe sa të përbashkët ta gjen tim atë. Kleidi është një personazh goxha i ndryshëm nga unë, është më me këmbëtok, më i shkathët, më simpatik si djalë. Dihet mirë raport me njerëzit, ndërsa Roerdi është pak më i shmangur. Domethënë kjo për mua është shumë e madhe, edhe shpresoj që në të ardhmen të mësohen. Edhe shpresoj që Kleidi të ketë dalë ai personazhi që unë kam menduar që në fillim të analizës veprës me rolit me regjisorin, me Coloretum. A ka patur momente të vështira për ty gjatë këtij filmi? Momente të vështira ka patur momente që duhet nxjernim një ndjenjë bashkë me partneren me Sarën, me rolin e Arjas, duhet nxjernim një ndjenjë që të ishte pak më dhimbje. Dhe në këtë moment kjo duhet vinte gradualisht, po duke qënë se koha, ftohti i korqës në jenë orën 5 të mëngjesit, ne që bënim pompa që të ngroheshim, a kupton, ka qënë shumë e vështirë ndër një që dilin këto. Po pas taj ndodhen shumë gjëra që ne na i reguluan këto gjëra dhe dubl pas dubli doli shumë mirë. Pra ka patur edhe sakrifisa, po ndërkohë një nga pyetjet më të komentuara është, a ke patur siklet që të puthje një grua e cila është e martuar në jetën reale? Të them drejtën, unë jam martuar vetë, shqyqyrë grua ime është regjisore dhe aktore dhe kam baruar një sesion, por që siklet jo, për një aktor, kur je para kamerës nuk duhet ketë fare siklet e tila, duhet jetë jashtë ka skena puthje, ka skena intime, dhe në ato momente më besto para kamerës nuk ka asë një moment deliri nga këto që ua, shiko që ndodhe një puthje. Gjithmonë është për të mirën e rolit, për të mirën interpretimit dhe për të mirën dali një produkt i shmirënësishëm se ty në fundit. Dhe një pyetje e fundit, je një ndër emrat më të përfolur sot si aktor në filmin Në Kuadër të Dashurisë, ndërkohë një nga konkurrentët e Dancing with the Stars, si po e përjeton ti këtë famë dhe këtë komercializim dhe bashkëshortja jote? Besoj mirë, unë nuk po shoh në ndryshim të madh tek vetja, por shoh ndonjëherë ndryshim tek njerëzit. Kam shpresën që të rri gjithmonë me këmbë tokë, të ecit punoj, të filmi radhës, projekti radhës është synimi më i madh për një aktor. Gjithmonë më e mira do vi. Faleminderit Roer, duroj ta shijosh mbrëmjen e sotme. Mirë, pra, siç po na ndiqni drejt për drejt në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, në Top News dhe gjithashtu përmes Top Albania Radio, ne jemi në sheshin përpara Pallatit Kongreseve, ndërsa yjet e filmit Në Kuadër të Dashurisë, pari ndër provat e Top Channel Films janë duke hyrë njëri mbas tjetrit në sallë dhe shikoj tani këtu që përveç se Roerdit edhe Sarës kanë mbritur edhe Salsano, së bashku me bashkëshorten pa ish duke për disa foto, me qëta unë për përshenjë që të afrohet për me të vinë që të dy për të bërë një bisedë shkur dhe janë Sersano. Sepse, dhe nga fundi, unë nuk e dija fare që të ishe në film, je një nga ato sekretet e ruajtura më mirë në këtë film. Si ka mundësi? Në fakt, unë nuk janë që jam shumë në film, por jam i sigur që do më besë në mëndit e publikut për atë që kam bërë në film. Tani, unë di diçka për atë që ti ke bërë në film, pa ditur se çfarë ke bërë në film. E më thanë që nëse Në Kuadër të Dashurisë, si një film romantik, është një gjë e kuqe, ke një njollë zez në këtë film. Unë nuk jam njollë zez, po jam një e zez me nuancë kuqe. Po, kur ju ishit fillimisht bashkë, a ishte një personalitet shumë funny. Tani është bërë funny edhe seksi. Si ka ndryshuar Sarsana të kohë të film? Mendoj që është merit e imja. Jam i sigur, po gjatë... I bje që kjo më mba në ajer, që i bje? Që që në ajer, që i shkof tjeta, me gëzime. Shumë, keni prishmëri që atë ka thënë për këtë film, a i parës të tishtë? Absolutisht asgjë. Kam prishmëri të shohë, mendoj,
profesorin tim Xhinxhepa në radhë të parë dhe pastaj burrin. Pastaj sigurisht burrin, po absolutisht jam shumë kurioze. Sasa, unë jam shumë kurioz. Të gjithë po thonë pra që ajo skenë që ti ke në këtë film do të jetë një meme, do të kthehet në po themi jargonin popullor në diçka. Unë vetëm mund të vras mendjen se çfarë është, por po presim se çfarë është nga Sarsano. Një mesazh të fundit para se të shkosh. Mesazh për publikun, mesazh për këtë dushti. Shijojeni filmin edhe mos paragjykoni asgjë. Okej. Okay. Duket që është me specë ajo gjë që ka bërë Sarsano këtë film, mbetet vetëm për ta parë. 2100 beta do ta kenë mundsinë sonte në sallë ndërsa shuan kurreshtjen. Shumë faleminderit, shumë suksese. Sarsano Rafi, dhe bashkë. I themi mirë mbrëma po ashtu Eni Sheu, të cili në këtë film vjen rolin e Damianit. Jemi shumë kurioz, por dim fare pak. Damiani është një djalë bukuroshe, deri këtu unë e kuptoj lidhjen me Eni Sheun, por faktin që është shumë naiv, nuk e di se si lidhesh ti me këtë personazh. Në fakt, Damiani nuk është se ka shumë të përbashkëta me mua si personazh, si evidentove dhe ti në Ada. Me gjitha të unë e kam futur në lëkurën time për aq pak sa është në këtë sezon të parë, në këtë seri të parë. Duke shpresuar që në vazhdimësi do të ketë akoma më shumë pjesëmarrje dhe si rol, si personazh. Më dukesh pak i emocionuar në fakt. Cili është meraku yt më i madh sot? Në fakt është e paimagjinueshme, gati shumë e bukur edhe shumë emocionuar se e gjitha kjo gjë që po ndodh sot këtu, edhe mendoja që nuk kisha shumë herë të para në jetë që të provoja, por me sa duket kjo është një eksperiencë e parë dhe jam shumë i lumtur që jam në herën e parë të Top Channel Films, në një prodhim të parë të Top Channel Films, edhe kjo besoj do ngjelet një kujtim shumë i bukur. Dhe në fakt ky është suksesi yt i radhës. Tani një pyetje ngacmuese se nuk i shpotojmë dot. Dim që ke një skenë ku puthesh me Olta Gixharin, për çfarë bëhet fjalë? Është një puthje aksidentale që nuk e di se si ndodhi, nuk është e bën ndonjë provë. Ishte aty për aty. Ti janë dashur dubla për atë apo rast? Dubla për ta bërë ashtu siç duhej, po. Po sepse duket pak si aksidentale. Një nga vështirësitë të tjera për ty në këtë film është fakti që më herët ti e ke shprehur mbështetjen tënde për Olta Gixharin edhe në Big Brother VIP Albania. Ndërkohë që në film ti shfaqesh mes dy personazheve, i cili është Luizelli dhe Olta Gixhari. Si është jesh mes tyre? Besoj Luizi e kishte shumë të lehtë për ta bërë atë rolin e tij ashtu siç do e shohim, të paktën aty në shoqërim. Kishte një lloj nervozizmi kur ish i dashuri Damiani takohet me Oltën, me personazhin e Oltës, edhe besoj ja ka arritur qëllimit pa shumë dubla. Një gjë të fundit që ka për të thënë Eni si aktor. Shijoni filmin, kjo është besoj ajo puna që ne kemi bërë, gjithë stafi ka bërë më shumë ata se sa ne, aktorët, edhe tani është momenti që të gjithë të shijojnë këtë film, këtë prodhim të Top Channel. Dhe ne bashkë me ju, shumë suksese. Jemi bashkë me një tjetër emër të mirë njohur, kjo për publikun e Kosovës, por jo vetëm, tashmë në Shqipëri me një rol shumë të mirë në rolin e Xhevit, pak i panjohur për ne në kuadër të dashurisë. Luan Jaha është mbrëmje me mua dhe me partneren e ti, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma.
Kënaqësi. Dua të të pyes për diçka. Ke patur role shumë të mira, por këtë herë vjen në një film komercial. Si ndihesh për këtë fakt? Po, është pjesë e punës tonë, edhe kjo me kënaqësinë më të madhe kum pranu, edhe se jam kënaq, kështu që ja ka vlerë gjithë ky investim im. Me cilin nga aktorët je kënaqur më shumë? Po, sigurisht me Ilberin, më qenë se gjitha skenat i kam pas me të, edhe kam partner edhe që nga Prishtina, atë me Ilberin. Gjeve në fakt është edhe babai i dy karaktereve shumë të ndryshme. Luiz Eli dhe Ylber Bardhi. Çfarë mund të na thuash për ata të dy? Po them që gjuna që si kam bërë dy gjem. Se shumë të mirë i kam, nuk di me i nda. Tani një pyetje edhe për bashkëshorten. Si ka ndikuar kjo distanca, se besoj Luani është shkëputur për një periudhë të gjatë për të qenë në Shqipëri dhe për xhiruar? Po jam mësuar. Është profesioni Luani dhe jam mësuar me këtë. Është bashkëshortja mbështetja juaj më e madhe? Patyshim, përndryshe si më jas syt me qenë. Dhe një pyetje të fundit. Sa ndryshon Xhevi dhe Luani si karaktere, ndoshta edhe në jetën e përditshme? Po, se cilin karaktere plotësojmë njën një tjetër. Pak më marrë nga ata, pak jam nga vetja, që që është një gërshetim i përvojave, emocioneve. Ne vjen shumë mirë, ju uroj një mbrëmje sa më të këndshme dhe suksese. Përveç se Luani Has, kemi këtu edhe Ylber Bardhin, një tjetër aktor, Shqiptari Kosovës, i cili është pjesë e këtij kasti. Ai gjithashtu është në një rol familjar me Luiz Elin, ai luan Kentin, që është vaji i Luizit. Po në fillim duhet të i pesi, duhet të themi karakteri që është në film atje. Po duhet të përshkruash pak emocionet që je duke ndjerë sonte në premierën e shkëlqyer, do të thosh atë në kuadrin të dashurisë. Është fantastike, na si aktor e presim këtë ditë. Kur gjo nuk ka prej Hollywoodit, kështu që i falenderoj gjithë për këtë emocion që na kanë dhënë edhe aktorëve. Ti je shumë i dashur për publikun, jo vetëm Kosovë, por edhe në Shqipëri për cilësitë të tua të humorit, cilësitë të tua komike. Si mendon sa ja ke dalë me i sjell ato që janë cilësitë të tua më të mira në këtë film? Kështu, unë secilin projekt që e marr përsipër mendohem me dhon maksimumin, edhe besoj që edhe në këtë film e kemi dhon maksimumin. Kum pas afër shumë aktorë të kinematografisë shqiptare, ikona, kështu që besoj që së bashku e kena sjell një film shumë të mirë dhe besoj që publiku kanë më kënaqë me një film. Jam i sigur për këtë. Po Ylber, do të pyes edhe diçka tjetër. S'është hera e parë që ti punon me aktor, regjisor, skenarist që janë të Shqipërisë. Ku ndryshon midis të dy, po them, modeleve, nëse mund të shprehem kështu, puna në Kosovë me punën në Shqipëri? Unë nuk isha thonë që ndryshon. Jemi shqiptarë dhe e kemi një gjuhë, një just jemi vlet, ti lun vllajin, pra ti lun vllajin. Unë e luaj vllajin, po kështu, unë Luizi është Shkodran, edhe unë edhe Luania, të cilën jemi vllau edhe baba, jemi kemi tentuar më shumë u afru ka Shkodra, për shkak se edhe Luizi është Shkodran, kështu që gjuha të cilën na folim ka Kosova, në është ta që kjo bën pak ma të afrën me Shkodrën, na afrën paka shumë, këtu që kjo ka qenë një ndër veqërit që jemi afru ka Luizi. Për ndryshe, jemi një gjak. Pa tjetër, s'ka të shimë. Në pjusë e t'i shka në fundë, ke pas një skendë guzim shme, bashkë me Luanin, në dush. Po, hera e parë me bëbë dush me i burë. Në film shka së ndodhë. Kur gjo së konë dush me bo, po sapuni këtë bjën tokë cilin mi marë, qaj, o, konë ma. Pak të njështë dhe me babën, që që premton pra skena, kjo është ndoshtë edhe një nga momentet, po themi që humori kulmon në këtë film. Shumë suksese sonte, është kënajsive që anë që të kemi, unë e t'gjova dhe nga publikur, sa po ti u shfaqe që dore nga makina, reagimi që të regonë se ke shumë dashuri edhe në Tiranë. Shumë urinë. Shumë fëndet. Mirë. Ja ku e takuam edhe Ylber Bardhi, njëri ndër aktorët, pra që sjell humorin e tij në këtë film. Ju kujtoj edhe një herë, në kuadër të dashurisë, është një vepër komedi dhe si e tillë ajo tenton që t'i bëjë njerëzit më të gëzueshëm. Shikojmë se si do të shkojë sonte në sallën e Pallatit të Kongreseve ku 2100 e më shumë njerëz do të shikojnë për herë të parë ekskluzivisht premierën e filmit në kuadër të dashurisë.
Spullo pak për vajzë. Atë, letemi që pjesa finale e filmit, se nuk do të bëj shumë spoiler, është lidhja edhe letemi është cikli final, se kështu si fillon filmi, ashtu mbaron. Është kapitulli i fundit që mund të japi edhe një hapësi për një film tjetër, një part të dytë. Po, pra. Nuk di po mund të spoileroj më shumë se kaq, se nuk dua ta them, po është e ngjashme me fillimin e filmit. Shkëlqyeshëm, kështu që është një cikël i plot, Jori Delli do të përfundojë këtë me vajzën e aeroportit, ndërkohë erdha ta shpëtoj para se të thot më shumë se ç'duhet edhe ai ndonjë gjob. Më duket se u dojgj. Gjithsesi, po ntrego pak për përvojën tënde në këtë film. Është ti ke pasur përvoja të ngjashme në të kaluarën, por në këtë film për herë të parë me metrazh të gjatë dhe me një rol. Ishte një skuadër, jam kënaqur shumë gjatë xhirimeve, më duket pak çu diçëm që duhet flas me kamerën dhe jo me ty. Jam kënaqur shumë gjatë xhirimeve, ishte një skuadër shumë profesionale. Skenat e mia kanë qenë me Oltën, unë jam shoqja e Oltës në film, si në jetën reale. Kjo kuptua, po. Kështu, me zi po presë të shojmë se asë nuk e kam pare dhe kam pak emocionet të them të drejtën. Ku gjirove ti, Dea Michel? Ku ishe në cilin vend? Êshtë gjiruar në disa qytetet Shqipërisë, për ne të pyes. Unë isha në Tiranë, të shpia e qifti dhe ca lokacionet tjera. Okay, të shpia e qifti dhe ca lokacionet tjera. Si të përshkruaj atë personajin tëmë? Unë e ndimoj Oltën të kaloj ndarjen. Jo, Oltën. Personajin kryesor. Jonidën. Unë ndimoj Jonidën të kaloj ndarjen. Unë jam ajo shoqja që i mëson çfarë janë këto gjërat për te një marrëdhënie në çift. Shumë mirë, pra ti e vajza që thua Pilates dhe Tinder. Sa po kuptojnë, okej, okay, është sakt. Shumë mirë, urime sonte. Juftoj që të shkoni brenda pasaj edhe të shihoni premierën. Bravo, Jori. Gjithë mirat. Mirë, pra, Jori Delli dhe Dea Michel të dyja personazhe edhe pjesë Big Brother VIP Albania në edicionin e dytë radhën e kaluar, pra dhe personazhe në këtë film. Ndërkohë që ne presim e shikojmë se si artistë ndryshëm janë duke ardhur një nga një, vrej se Bes Pitraku sa po është afruar Bashkën Bashkëshorten, të kemi edhe Besin në një moment bashkë me në Adën në intervistë, pasi dhe ai ka qenë pjesë e këtij filmi sigurisht në një rol që është ai i Vanit, por jo vetëm, ka mbajtur dhe një rol tjetër për cilin në Adën do ta pyesim më shumë vetëm pas pak. Jemi me një nga personazhet më komik të këtij filmi, quhet Vani, edhe ndoshta edhe mua më duhet të hy pak në rol. Imbrahima Lalkë, si je? Me pleasure kë. Si? Ai nuk ka emocione, s'ka emocione. Si gjithmonë, si për herë të parë. Tani thuhet që Vani është një biznesmen dhe pyetja ime është, a blihet dashuria me para siç synon Vani? Shumë veta e blen, po këtu te filmi jon jo. Nuk ndodh, vetëm dashuria e vërtetë. Tani, nuk e shon vetëm aktor, por ke patur edhe një rol shumë madhor për të marrë edhe me aktorët e tjerë për t'i futur ata në gjendje. Si ka qenë klima në set në këtë film? Klima ka qenë shumë e mirë, gjithë aktorët kanë qenë shumë bashkëpunues. Nga mbër casting director në fakt. Edhe gjithë aktorët kanë qenë shumë të predispozuar dhe me shumë dashuri kanë bërë këtë punë kaq të mrekullueshme dhe që po vazhdon po e tregon gjithë top media se ç'a produksioni gjigant ka bërë. Besmir, në fakt ti nuk je një aktor i panjohur, por ky është një ndër sukseset e tua, ndoshta edhe më madhori. Çfarë mendon për karrierën tënde, si do të vijë ajo pas kësaj mbrëmje? Se di, Shqipëria është vendi i çuditërave. Nuk ka kur një njerëz që lavdërohet apo nuk ka kur një njerëz që dënohet për punët artistike, kështu që gjithsesi shumë mirë. Besoj që çdo gjë do shkojë mirë më mirë. Urojmë edhe ne. Cili ka qenë aktori më i mirë që ti e vlerëson në këtë film? Nuk e di, nuk e kam pa filmin. Surpriza mund të jetë Sara Hoxha. Sara Hoxha. Me kaq e mbyllim, kjo ishte deklarata e shkurtër e Vanit.
Vani është aktori Pes Bitrangu, pra. Megjithatë një tjetër aktor pjesë e këtij filmi, Aleksander Grami është tani këtu me mua, dua të më përshkruash pak me 2-3 fjalë, cila ishte përvoja jote. E di që ke një rol të vogël, megjithatë përkushtimi është i madh dhe i plot në çdo rast për çdo aktor, siç duhet ndodhi dhe siç ndodh gjithmonë me Sandrin. Po, siç e the, ngarkesa ishte e personazhit tim ishte i vogël, pra ishte episodik, por puna është gjithmonë shumë e madhe, sepse jemi gjithë halka që fund bashkohemi dhe bëjmë këtë film të bukur që shpresojmë sot të kënaqim gjithë. Ti e ke parë pjesën tënde, e di që është mbajtur sekret shumë pak vetë, e kanë parë filmin vetëm se thua ai grushti i ngushtë i njerëzve që kanë punuar me të, por as aktorët kryesor nuk e kanë parë. Un kam parë vetëm foto. S'kam parë gjë tjetër sot do ta shoh edhe un. Shumë mirë, kështu që Aleksander ne turojm suksese, urime dhe shumë faleminderit për sonte. Aleksander Grami, pjesë e Në Kuadër të Dashurisë. Ky është filmi i parë i Top Channel, po dëgjonim disa fakte lidhur me këtë film ditën e djeshme ndërsa flisim këtu përpara tapetit kuq dhe marrim vesh që filmi është shumë impenjativ, jo vetëm është xhiruar brenda dhe jashtë vendit, por gjithashtu mbi 300 figurantë kanë qenë pjesë e këtij filmi, në një rast 100 oficer policie. Jemi bashkë me aktorin Mysafir Zifla, gjithashtu pjesë e këtij filmi, i cili, po më tregon dhe vetëm tani, ka një rol të vështirë. Çfarë roli është ky? Rolin e ginekologut. Rolin e ginekologut. Si përgatitet një aktor për rolin e ginekologut? Çfarë mjeshtri e aktrimit duhet ndjeki që të jetë i besueshëm? Shfrytëzon eksperiencën e vet. Dhe kaq. Turoj shumë sukses. Shumë faleminderit. Shumë e bukur sonte. Urime. Mirë, ata janë duke ardhur një nga një dhe po zënë vend në sallë, ka njerëz cilët janë duke bërë foto, brenda duke u socializuar me njëri tjetrin brenda sallës madhe, hallit pra, të pallatit kongreseve për të vazhduar pastaj drejt sallës, po e thosha pak më herët, por për ata që na bashkohen më vonë. Kjo do të jetë shfaqja më e madhe e një filmi ndonjëherë në Shqipëri, teknikisht është një ekran 20 metra i gjerë dhe 10 metra i lartë, në cilin do të shfaqet Në Kuadër të Dashurisë, nga projektim profesional i standardit botror të festivalit Sarajevës, fjala vjen njëri ndër më të rëndësishmit e filmit në botë, pra janë këta teknikë cilët do t'i ofrojnë publikut këtu në sallën e Pallatit të Kongreseve një përvojë kinemaje të jashtëzakonshme në shfaqjen e parë të këtij filmi sonte. Oh, no.
Tani jam këtu bashkë me një ndër ikonat e kinematografisë dhe teatrit shqiptar. Kësim Gjeba nuk ka nevoj për prezentim. I kam dëgjuar njerëzit thonë për shkënaqësi që të punosh me ndryshimin, me aktorë, si ndryshimi edhe të tjerë, si Zamira, fjala vjen pra ju, aktor të vjetër, profesionist, veteran të filmit. Po si është, nëse mund të të pyes, të punosh me aktorë të rinj apo aktorë që e kanë për herë të parë? Nuk është rasti i parë që bie në shitje xhirimit me aktor të një brezi më të ri, po unë them se siç është jeta me të gjitha kategoritë e moshave dhe dramaturgjia filmike apo skenike në teatr, i ka të gjithë kategoritë. Rëndësi ka që në ekipin i cili përbën në gjithë strukturën aktoriale të një filmi, kemi të bëjmë me aktorë cilësor, aktorë taftë. Taftë ka, po themi, 50, 60, edhe 70 vjeqarë, po ka dhe 25 vjeqarë. Shika, do të pyes ndryshim të veqen se filmi është mbajtur kryesisht sekret. Dhe shumë nga aktorët nuk e kanë parë, kanë përshtypjen asti nuk e ke parë të plot. Megjithatë, ndryshe nga ai që e kanë për herë të parë, ti ke një përvojë mbi 40 filma. Kështu që ti duhet kesh marrë një ndjesi duke e krahasuar dhe me përvojën tënde se çfarë do dalë nga ky film. Si e mendon? Jo, sigurisht mund të bëjnë çik punë përvoja, po krijohet ajo imazhi se sa mund të shkojë niveli artistik i një vepre që në skenar. Dhe pastaj kur kalon procesi që ai kryesori i cili krijon strukturën e filmit, çeshi gjerimit, dhe ti shef edhe me çfarë bashkëpunëtorësh ke, domethënë duke filluar nga regjizori që në këtë rast të dyshja me shumë vlerë do të thosha unë edhe e Koloretos, Tukalit edhe e Rez Gurashit sepse ka shumë për mua gjithmonë unë pyes gjithmonë kush është drejtori i fotografisë. Drejtori i fotografisë pra Rez Gurash. Gurashi më ka bërë përshtypje një çift bashkëpunëtor që me një lloj pune tepër qytetare, tepër të kolonizuar, të saktë, me një edukat marrëdhënie me aktorët, domethënë më kanë lënë mbresa shumë të mira këto dyshe. Dhe pastaj gjithë aspekti në atë pozicion roli dyshor, mbështetës si kam në këtë film, sepse dyshja dihet është Olta me Luizin, por të gjithë kolegët e tjerë, të cilët bëjnë atë mozaikun e personazheve, kemi pas një atmosferë shumë të mirë në qytetin e Korçës, se cilë qytet i cili lejon të punosh mirë, të rrish mirë, të kesh një atmosferë vërtet profesionale. Me pak fjalë e kënaqur, ishte kënaqësi shumë e madhe që u takuam sot Drisim Xhepa. Faleminderit. Ciao. Mund t'ju them pa frikë që personi që shkëlqen më shumë këtë natë në këtë tapet të kuq është vet ikona Zamira Kita që më është bashkuar tani. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur dhe shumë suksese për filmin. Tani le të ndalemi tek emocionet e tua. Si është të jesh pjesë e këtij produksioni në kuadër të dashurisë? Jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij filmi sepse është filmi i parë i Top Channel dhe falenderoj Top Channel dhe Koloretën që më bëri pjesë të këtij filmi. Jam e lumtur sepse ky film është xhiruar në Korçë. Dhe Korça është dashuri, dashuri në kuadrë të dashurisë. Pra le të themi që filmi ju ka mbritur në shtëpi, apo jo? Dhe jeni krenar për këtë? Sigurisht, filmi na ka mbritur në shtëpi. Do të kenë rast publiku të shohin aktorë të mrekullueshëm, por jo vetëm kaq. Do të ketë shumë gjëra të bukura të Korçës, rrugicat, parku, do të jetë pazari, deri tek varezat e qytetit. Ashtu e bukur edhe vendi i dashurisë siç është vet Korça. Ndërkohë, një detaj interesant është fakti që Zamira është e vetmja aktore që ruan emrin e saj në film. Sa të ka ndihmuar kjo për rolin? Kjo është shumë e vërtetë, më ka ndihmuar në fakt, sepse më është dukur sikur është Zamira në ato rrethana, sigurisht që ka gjëra shumë të bukura brenda karakterit të Zamirës së filmit, që nuk i ka Zamira jashtë, por besoj që kanë gjëra të përbashkëta dhe do duken sot. Shpresojmë që të kemi dalë mirë. Çfarë të ka thënë vajza për këtë mbrëmje? E di që ajo është mbështetja jote më e madhe. Ajo është mbështetja ime, ja dedikoj asaj gjithë këtë emocion të bukur. Sigurisht që ajo më shoqëron sot këtu në Pallatin e Kongreseve në këtë premierë absolute, në këtë film që vërtet do ta pres publiku me dashamirësi. Shumë suksese, mezi presim t'ju shohim. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim.
është bashkuar tani edhe regjizori dhe skenaristi i këtij filmi të mrekullueshëm në kuadër të dashurisë, Coloreto Cukali. Në fakt nuk e di pse Nerajda na u largua, unë do doja të bashkoheshe sepse ka marrë vesh që pjesë e këtij skenari je edhe ti dhe ke dhënë një kontribut shumë të veçantë, ndjes që po e nis me të. Unë fakt u sposova që ti bëj foto Coloretos të kësaj intervistoje. Bashkunojmë në mënyrë të bashkëmangshme gjithmonë bashkë, kështu që është kënaqësi që të jem dhe unë pjesë e kësaj nisme të re të Top Channel për të bërë filma, që besoj që kinematografisë shqiptare dhe rishtohet një vlerë. Dhe e gjithë kësaj pune madhështore, Coloreto, si ndihesh që ky film ka një pritje kaq madhështore? Unë ndihem mirë, do ndihem më mirë kur filmi të shihet dhe njerëzit ta duan filmin. Në fakt në shqiptarët i pëlqejmë edhe komedit, po edhe historitë e dashurive. A do të ketë momente që ne do të reflektojmë nga ky film, ndoshta edhe do të prekemi e do të qajmë? Atë punë të qartë nuk e di se secili ka, domethënë atë nivelin e lotëve ka personal. Besoj që filmi ka dhe momente prekse, ka dhe momente të tjera që janë për të qeshur. Pra ka gjitha. Është një turli e mirë me gjitha gjërat brenda. Tani është premiere dhe duam të zbulojmë diçka. Momenti më i bukur për ty i filmit, ose surpriza më e bukur që do të shohim? Momenti për cilin ne kemi punuar më shumë është një moment që ne quaj momenti ëndrës, ku personazhi kryesor, një nga personazhet kryesore, Jonida, shenjë një ëndër, pra ëndron me sy hapur për bashortin e vet. Është një sekuencë 3 minutëshe e shoqëruar me muzikën e filmit dhe kënduar nga Luizi. Unë besoj që është një sekuencë për mua nga më të bukurat në film, edhe shpresoj që të jetë diçka që madh mend edhe që do ngelet në kineman shqiptare. Tani edhe aktorët për të cilët mund themi janë një surprizë e bukur. Ansambli aktorëve është i mrekullueshëm. Janë aktorët më të mirë që një regjisor do ëndronte të punonte. Domthonë janë po filloj që nga më të mëdhejt që është Çim Xhepa dhe Luan Jaha. Pastaj kemi Divat, Zamirën, Olta Gixharin, Olta Dakun. Kemi pastaj brezin më të ri të aktorëve, kemi Roerdin. Kemi edhe talentet e reja që kanë filmin për herë të parë, po kanë sjell një vlerë shumë të madhe në film, që është Luizi me Sarën. Pra brenda këtij filmi Ylberi, një nga komediantët më të mëdhenj në Kosovë, Salsano, Eni e shumë të tjerë. Besoj është një ansambël ëndrash, do thojmë. Jemi shumë kurioz, kështu që suksese dhe shikim të këndshëm. Ndërkohë, këtu me mua është Olsa Bazi nga Nilor Films, bashkëpunëtore dhe Top Channel në këtë arritje të parë. Duhet të flasim pak për vuajt jetë. Bashkëvuajt, thot Olsi. Le të flasim pak për aspektin e vuajt. Sot është shkëlqim, sot gjithë kalojmë para tapetit kuq, janë veshur bukur, janë krehur, dhe është një shijim. Por, pas gjithë kësaj, shihet një punë shumë e madhe. Sot është një natë e madhe, është natë kurorëzim, është natë ku le të themi, i të gjithë po e quajmë vuajtjet tona. Të gjithë vuajtjet tona marrin atë shkëlqimin e duhur. Në fakt po të përmendim që është punuar 6 muaj rresht, ka qenë janë 42 deri në 45 njerëz që kanë qenë të përfshirë prapa projektit për të realizuar projektin. Është një projekt që në thelb ne e kemi kthyer, për shembull, Korça ka qenë një skenografi për të realizuar këtë film. Kështu që shpresoj që gjithë të surprizohen ashtu siç ne kemi parashikuar që do jetë. Shumë pra, shumë punë, shumë lodhje, por në fund fare gjithçka duket se është e shpërblyer. Je kënaqur me atë që ka dalë? Ti e ke parë filmin? Ti nga ata që e kanë të paktë parë? Absolutisht jam i kënaqur, absolutisht që të gjithë komponentët e filmit janë kuruar me shumë kujdes dhe të gjithë pjesëtarët, domethënë Top Channel Films, skenari, regjizori, drejtori i fotografisë, kasti, gjithçka, vendi e ka bërë që filmi do jetë ai që do shohim gjithë. Shumë faleminderit Olsa Bazi me Nilor Films, pjesë e këtij projekti. Faleminderit ty. Mersi. Okay.
Jemi tani bashkë me Ledion Liçon dhe Sara Hoxhën. Ledion në kuadër të producentit të filmit, në kuadër të dashurisë. Pyetja e parë është pse Top Channel vendosi të nisë të bëj filma? Ishte kjo një gjë për qejf sepse mundemi, apo është ky një fillim i ri, një kapitull tjetër? Mirëmbrëmat gjithëve, për gëzime për këtë organizim edhe për këtë moderim fantastik. Gjithashtu. Dëgjoj, meqense se nuk dua të bëj si Dea Michel, po Beyond jam dhe un, kështu që Beyond për Beyond. Arsyeja sepse Top Channel film nisi, e di çfarë, kur jeni në një industri të artit edhe ke arritur që të bësh për vete fusha si televizioni, radio, gazetaria, muzika, dhe të kishte ngelur vetëm kjo copës e vogël, ti thua pse jo. Dhe pastaj kur ke një menaxheret përgjithshme e cila ushqen ëndrat e atyre që ka me vete në skuadër, ëndra bëhet realitet dhe ëndra vazhdon. Që kjo ishte fillimi i Top Channel Films. Ky është fillimi, po doja të pyesja gjithashtu nëse ishte një vendim biznesi apo një thirrje kreative për një ide kreative. Okej, ishte pasion. Realisht, i mbështetur dhe nga Lori. Më pak pasioni im, por jam e lumtur sot që e mbështes. Po ti je sonte këtu dhe jo më kot. Ti je se mbas çdo projekti pune që është i rëndësishëm, që është i suksesshëm, ka pastaj kosto edhe familjare, ju me tre fëmijë. Cili ishte kontributi yt, Sara, në këtë film? Gjithë procesi i filmit ka qenë shumë i ngarkuar dhe ka zgjatur gati një vit, kështu që ne kemi një moto, kur Ledioni mund të bëj vetëm 20%, unë duhet bëj 80% tjetër dhe kështu funksionon në çdo projekt tonë, nëse dancing, topi, familja. Kur ai nuk ishte isha unë dhe kur unë nuk do jem në vazhdim, do jetë Ledioni, kështu që balancojmë njëri tjetrin. Shumë mirë. Do të flasim pak për Top Channel-in ku mund të provohet, mund të punohet, mund të arrihet. Është një vend pra ku ëndrat bëhen realitet siç thjetë. Është kjo natë një dëshmi e kësaj? Po unë besoj se po, do me thënë të mbledhësh kaq shumë njerëz për një film, të bësh të organizim, të mbledhësh një cast fantastik aktorësh, njerëz cilët duan të ndryshtojnë diçka në këtë vend. Unë mendoj që ky vend, si të gjithë ne dhe si të gjithë njerëzit që kemi përreth, meritojnë shanset e dyta. Ne në përgjithësi jemi pak në kuptimin shpirtra të but, pavarësisht se hiqemi sikur, por jemi shpirtra të but edhe dorëzohemi kollaj. Dhe mendoj që këtë vend po e bëjnë ata njerëz me pakun e tyre, të cilët nuk dorëzohen kollaj. Shumë e lehtë të dorëzohesh, është pak më e vështirë të luftosh. Një shprehje që ma nisi Sara para disa ditësh kur e kisha shumë të vështirë të përballoja të gjithë fluksin e gjithë punëve, më nisi një nga këto shprehjet e Instagramit, unë s'kam në Instagram, po ja, përfshihem, kam Sarën, edhe më tha që të punosh është e vështirë, të rish kotë është e vështirë. Zgjidh të vështirën tënde dhe të gjithë ne nga pak, edhe publiku që është këtu e ka zgjedhur të vështirën e vetë. Shumë bukur kam. Sara, dua të pyesë, ky film është mbajtur shumë sekret. Shumë pak njerëz e kanë parë. Ti je ndër këta të paktit? Po, nuk do të them aktor, po unë jam nga një të paktët që ka parë filmin. Tani, çfarë të ka befasuar ty? Çfarë të ka pëlqyer nga ky film? Aftësia dhe kimia që kanë të gjithë aktorët. Nuk s'kisha dyshim për Zamira Kitën dhe Ndërçin Xhepën, po jam shumë e surprizuar nga Sara, Olta, Luizi, Roerdi, gjithë aktorët e rinj të këtij filmi, janë realisht një cast fantastik. Dhe është një humor shumë i lezetshëm nga fillimi deri në fund, është një komedi shumë e lezetshme. Është do të thotë ajo prekja e Ledionit mund të... Po, po, është prekja e Ledionit. Gjitha sot, realisht të duhet të... The hand of Maradona, do thoja. Yo of God, the hand of Maradona. Shumë mirë, jo mirë mirë për këtë, po një pyetje të fundit. Ky është projekti i parë i Top Channel Films. Top Channel ka prodhuar në të kaluarën telefilma, gjëra të ndryshme, po një film me trashë të gjatë, një film artistik, komedi. Çfarë vjen e radhë? Cili është projekti i radhës i Top Channel Films? Ne projektin e radhës e kemi, por unë mendoj që sonte është për të festuar në kuadër të dashurisë. Do ketë go ball për të folur për një projekt të dytë të Top Channel Films që vjen më shpejt nga secili prej nesh e priste. Shumë mirë, kështu që shijoni këtë mbrëmje, më së merituar, është mbrëmja juaj. Ledion Liço, Sara Hoxha,
që vinë në tapetin e kuqpra për të bërë pjesë e premierës absolute të filmit Në Kuadër të Dashurisë sonte këtu në Pallatin e Kongresëve në Kryeqytet. Do t'ju kujtoj se ka një shfaqje sonte, por do të ketë katër shfaqje ditën e nesërme, e gjithashtu katër shfaqje në datën 11 dhe që nga data 10, që nga nesër, filmi do të jetë pasaj në shumë kinema, në rrjete kinemas në Shqipëri dhe në Kosovë, kështu që do të jetë një film pranë jush. Është protagonistja e këtij filmi që më afrohet tani Olta Gixhari në rolin e Jonidës, duket që është në ambientin e saj natyral kur është në tapetin e kuq, sepse po të shikoja, cilat ishin ato lëvizje, çfarë lëvizje që bën në tapetin e kuq sapo? Jo, nuk flitet. E pra, nuk flitet fare, këtë do thosha. Okej. Okay, shumë mirë. Tani më trego pak, ky film për ty, çfarë do më thënë? Ti ke një karrierë artistike, shumë role në teatr, disa role edhe në film, por ky është një film i madh, një premierë të shkëlqyer. Çfarë përfaqëson ky film për Olta Gixhari? E para ka nisur një etapë re për Top Channel edhe për ne si aktor. Ky tapet i kuq sot, ky organizim kaq i madh, ky marketing kaq gigant, tregon shumë dhe realisht ka hapur dyert të reja për gjithë ne, i ka rritur pritshmëritë. Unë uroj shumë që ne të jemi në lartësinë e këtij marketingu. O, jam i sigur që
Uroj shumë që filmi të pëlqejë, uroj që ne të pëlqejemi dhe gjitha kjo që po ndodh sot është madhështore. Domethënë, çfarë ka Hollywoodi më shumë se kaq? Jam munduar ta sjellim sonte në Tiranë për gjithë publikun e ata që po presin. E pashë kishte shumë ovacione kur ti dole nga makina dhe u afrove këtu dhe njerëzit që duan të bëjnë foto me ty e këto selfie të gjitha. Por në të gjithën këtë që ndodhi në këto muaj derisa filmi është gati sot për shuar kurreshtin e shumë kujt. Çfarë mendon që ishte momenti më i bukur ose ndoshta prefasues gjatë realizimit të këtij filmi? Për mua shoqërimi është magjik dhe të gjithë momentet janë pa diskutim të pazëvendësueshëm, sepse është një moment që ndodh aty dhe xhirohet dhe ti e ke kujtim për gjithë jetën tënde. Dhe çdo moment, çdo fjalë, çdo frymë që lëshohet në shoqërim është absolutisht shumë e rëndësishme. Aq e rëndësishme është sot dita që do të ballafaqohemi me publikun ton dhe uroj shumë që të na pëlqejnë. Nga sot e mbrapa ky film i përket publikut, kështu që çështja për të bërë është bërë, ju keni mbaruar. Ne kemi mbaruar punën tonë, tani vetëm presim që publiku të kënaqet dhe ta mirëpresë ta shijojë filmin. Është shumë e rëndësishme për ne. Nuk ka emocion më të madh për një aktor sesa premiera e filmit dhe përballja me publikun. Nuk është e lehtë që të prezantosh punën tënde me të gjithë. Sepse ti nuk ke mundësi të rregullosh dot gjë. Mbase mund të rregullosh në një film tjetër, por te ky që do të shohim sot, jo. Një herë në jetë. Shumë urime sonte, shumë sukses Olta Gixhari. Kënaqësi. Urime. Mirë. Jemi duke ardhur një nga një drejt fundit protagonistët e këtij filmi, presim ende atë. Ai është i shumë kërkuar i publikut. Edhe Luiz Eli do të jetë pjesë e kësaj nate, natyrisht, kështu që do të flasim vetëm pas pak minutash teksa ai mbrin në Pallatin e Kongreseve për premierën absolute të filmit të tij të parë, dhe të parit film të Top Channel Films në kuadër të dashurisë.
Mirë, ja ku është. Në fund kam pritur protagonisti i këtij filmi, i shumë pritur i kësaj mbrëmje nga gjithë publiku. Njerëzit kanë disa prej tyre 1 orë, 2 orë që presin për të takuar. Çka ke për të thënë aty? Bo me mujt me shtyur rarin, për zotën, ju kisha taku tanëve. Pos, jeni shumë të mirë, falë ju që jam këtu, e dini shumë mirë. Ta thojnë është filmi i Luizit, i Oltës, po në vërtet është filmi juj, sepse po mos tishit ju nësë do isha këtu. Ja mirë një osta një jetën, ja kam thonë, më keni në shuj jetën, ka marë vajzën matë mirë në botë. Ju du tanëve, jeni shumë të mirë, zotë ja është për blefë. Falem nërës tanëve. Në i farë mënyrë e ti para prive pyetjes që unë kisha për ty. Po doja që të ktheheshim bashkë në kohë një vit, në tetorin e 2022. Dhe kisha përfituruar, sikur ta kishin thënë, që në një vit, të hyen Big Brother, do të takoje Kiarë, do të martoheshe, do të fitoje, pasaj do të bëje gjithë të këngë, edhe një film, edhe sot do të ishe premiera, një vit, vetëm një vit ka kaluar, sa shumë ka ndryshuar për ty dhe për çfarë je më shumë mirë njohës? Po të ma kishe thonë të në të torë, do me thonë, kisha thonë, pa i, ka pleti. Po, zotja është i malë. A të regu shumë vojarë me mu. Onë nështë të jam penu, me gjithë shpirë, faktikisht për visa gjane që i kam ba, dhe i kam pranu me kryllartë, me lotë në sy, dhe sot jam këtu. Është djersë, mund, vujtje, gzim, jam mirë njohës. Uroj mos ta prishi, sepse njerëz zihen apo të shikam Kiarën që mban në binar, domethënë nuk besoj se do bëj më gabime. Pra Kiara një busull për Luiz Eilin. Jemi busulla njëri tjetrit. Tani duhet të ti ju jetuat bashkë fillimisht si shok shtëpie, si banor. Jo, por pasaj në kurorëzimin e lidhjes tuaj, të mrekullueshme, tani do t'i pyes si është Luizi si aktor? Është ai ndryshe sonte që vjen për premierën e filmit vet? Unë e kam lënë do ta shoh sot për herë të parë, por jam e bindur që do të shkëlqej siç shkëlqen në çdo gjë që ai bën. Kështu që i uroj shumë suksese, jo vetëm Luizit, por edhe gjithë kastit të filmit në kuadër të dashurisë. Kam vënë Luiz që kur ke folur për filmin, për rolin tënd në këtë, ke përdorur një nivel modestie. Ke përmendur disa herë që ti nuk je aktor profesionist, është diçka që po e bën për herë të parë, nuk është një gjë lehtë që gjithkush mund ta bëj. Megjithatë, ti ja dole, un kam dëgjuar nga ata që ishin pjesë e filmit që ke dalë shkëlqyeshëm. Tani më pëlqen kjo, niveli që ke ruajtur pra për të mos kërcyer më lart se ç'duhet. Pse e ke bërë këtë gjë? Thjesht kam kanë i vërtet dhe nëse kam shkëlqy, është merit e gjithë kastit që kanë pas nerva, durim. Nështë ka kanë edhe ajo 4 mujosh e gjysë që kanë pa dhe kanë njoft. Ato më kanë njoft realisht. Unë nuk i njisha një pjesë të malë të tyne, ato më kanë njoft. Dhe dishin si me folë, si musja, dhe më kanë trajtu si me kanë pjestari familjes tyne. Dhe duke më prit në të lojmë njëret, edhe jam gjanë shumë mirë dhe për mu ka kanë ma thjesht. Unë prave thëmë nuk jam aktor. Po se di, në është jam sa është një talent që se kam përvu, dhe më thonë në herë. Por urej herë që njerëzit të knaqen, të shijojnë, se ne kena ba me qef, me shpirt, dhe urej të shohin ma të syrin si dola me pa ne, dhe më thonë. Se të ja dedikoj e dikujt këtë natë, kjo është mes tjerve edhe natë ajo dhe si protagonist i filmit, kujt ja dedikon? Kujt ja dedikoj aty ne dy njerëzve që si janë këtu, babës tem që si jetën ma dhe nënës teme që për arsyt, nëshme nuk mund tjetë se është jashtë Shqipërinë. Jam mirë një osta njëtën, thjeshtë po t'i kisha të të përbalë, me i panë të sujme, i thanë, ja dola. Dhe në vjenë shumë mirë që ja dole, shumë urime për sonte, shumë suksese, shijoni filmin. Kiara Tito dhe bashkëshorti i saj, Luiz Eilli, pra protagonist në filmin në kuadër të dashurisë. Janë të fundit që mbrin këtu, ndërkohë shumë vetë kanë mbushur hallin e Pallatit Kulturës dhe pas pak njerëzit do të hynë në sallë për të parë, për herë të parë absolute, premierën e filmit në kuadër të dashurisë. Çfarë atmosfere
atmosferë. Ti e kupton që është Luiz Elli vetëm nga brohoritjet edhe se si vendi është mbushur plot me njerëz, nga në kuadër të lojës tashmë në kuadër të dashurisë. E në fakt ne kemi arritur të marrim emocionet e të gjithë kastit të mrekullueshëm të këtij filmi, një komedi romantike për të cilën jemi të gjithë kurioz të shohim çfarë ka ndodhur atje brenda. Por fillimisht një përmbledhje e momenteve më të bukura të këtij tapeti të kuq. Kësaj ceremonie madhështore pak nga pak po i vjen fundi. Unë personalisht jam shumë emocionuar, uroj që të kemi sjell më të mirën tek ju, të kemi përcjell edhe emocionet e kastit aktorëve që ju mezi po i prisni. Dhe një mesazh të fundit, duam t'ju shohim këtu në Pallatin e Kongreseve për të parë filmin në kuadër të dashurisë, por edhe në kinematë vendit. Ishte Nada Muçaj bashkë me mua Blendi Salaj sonte për të prezantuar tapetin e kuq. Është koha që edhe ne tani të kthehemi në spektator dhe të shohim filmin si shumë të tjerë. 2100 vetë do të jenë sonte në sallë në kuadër të dashurisë, ka sonte data 9 tetor në mes të Tiranës premierën absolute. Le ta shijojmë së bashku. Nga unë Adam Muçaj. Nga unë Blendi Salaj. Natën e mirë. Shkëmbëshojmë.